بسم الله الرحمن الرحیم. Unë vdiqa sot, por juve ju alash besën. Shumë njerëz, shumë të afërt, por edhe hoxha im ma thoshte se në Kur'an përmendet që të gjithë do të shijojnë vdekjen. Por deri sot nuk e pata të qartë se çka do të thotë kjo saktësisht. Sot vërtet vdiqa. Dhe tani më e kam të qartë. Tani më i shoh dhe i kuptoj gjërat që nuk i kisha menduar se janë të këtilla. Nuk e di pse mu qartësuan gjërat. Nuk e di pse mu forcua shikimi dhe më dolën gjërat sheshazi. Nuk e di nëse jeta ime 38 vjeçare në atë botën tuaj më pëlqeu për një mend apo edhe jo. Nuk di nëse pash diçka të shtrejt apo të shenjt aty. Përpos asaj që më lindi dhe atë që e linda. Pik. Më desh shumë kohë sa të aftësohem dhe të përshtatem në atë baltën e dynjas, të cilën ju e keni bërë me asfalt, i cili na gënjen me rafshin e ti. Prej 38 viteve jetë, 20 i harxova duke mësuar, duke u munduar dhe duke luftuar të ngjitem në një rafsh, ku do të duhet të kaloja jetën time që vjen, mundësisht krejt rafsh. Por jo, edhe kjo ishte një mashtrim. Unë dhe shoku im jetës filluam jetën tonë të ëndrave. Më dukë si kur lind një diell edhe për mua, rrezet të cilit më kaplonin një fytyrën time, përderisa shoku im jetës mi përkdhelte flokët e mia. Sa më mungonte një besë në jetë. Lutesha ditë e natë që Zoti mos më merrte shpirtin pa një besë. Lutesha që Zoti mos ta lër askënd në botë pa një besë. Plot 12 vite të martecës, prita dhe durova. Dhe ja, erdhi besa në botën time. Të qarat e saja nxorën lotin tim, që nuk ndaloi në jetën time së rrjedhuri. Por tani ishte ndryshe. Tani ishte loti i parë i gëzimit tim. E, Zoti madh, që ndryshon gjendjen prej njërës në tjetërën, prej të keqës në të mirën dhe anasjelltës. Besa ma bëri dynjan një qikë më të dashur. Ajo rritej e unë e ndiqja gjdo zhvillim të jetës së saj. Kaluan 2 vite që kur na lindi besa, 2 vite të dynjas time dhe kaq. Aty përfundoi sërish gjithçka. Aty mu paraqiten disa shkaqe që do të më largojnë nga dynjaja. Disa çrregullime shëndetësore. Ata që mjekojnë më thanë se kam një smundje e cila do të më largoj së shpeti nga kjo dynja. Unë, si njëri i trajnuar në këtë lëmi, e kuptova qartë se për çka flisnin ata. Po besën, kuj po ja lënë pas meje, a do të përkujdeset shoku imi jetës për te, sikur që kujdesim edhe unë. Këto dhe qindra pyetje të tjera ma blokuan trurin, që edhe ashtu në dal nga dal më ishte mbushur me metastazë. Krijesat të dobta të tokës vinin dhe me jepnin kurajo për jetë. Ata nuk dinin as për ardhmërinë e tyre, ndërsa më folin mua për ardhmërinë time. E me e keqja ishte se unë duhej të bëhesha kinse po bindeshem në fjalët e tyre. Kaluan 3 vite të plota me ilaçe dhe ndërhyrje kirurgjike. Aty pash njerëz të mirë, por jo edhe aqë. Brenga ime vazhdonte të ishte besa. Nga dita e smurjes ime kaluan 3 vite, nga gjithsejt 5 vitet e lindjes së besës. Vetëm 2 vite që ndrova me të, 3 të tjerët, ku me të e ku pa të, pak në shtëpi, e më shumë në përndërtese ku punonin njerëzit mantel bardhë. Tani erdhi koha e premtuar. Dita që njerëzit shpesh e harojnë. Tani zbardhat realiteti,
sqarohet dallimi midis baltës së vërtet dhe asaj që njerëzit mendojnë se është balt. Tani, unë ndrova jetë, e juve ju alash besën. Unë, pra nga shpirti im e vështroja se si i përjetonit ju ndarjen time, se si e përgaditët gjenazën time, dhe si me qindra u lutët për mua. E bartët trupin tim në të cilën uni im nuk ishte ma aty. O jero breshe Allahut, për kujto momentin kur dole nga kjo botë... Më lëshuat në tokë, duke qenë se në fakt po më kalonit në kopshtë dhe gjeneti. Vajtuat për mua se si më lëshuat në baltë, duke mos e hetuar fare se ju mbetët në baltën e dynjas, e unë jo më. Unë nuk do të kemë ma dhimbje, e asë mërzi. Unë nuk do të duhet të banoj ma në për spitale. Unë nuk do të plakem ma, ndërsa ju po. I dëgjoj edhe këshillat e hoqës që mi lexon mbi varrin e trupit tim. I ndjej edhe duat tuaja për mua. Po, kjo më ndihmon. Kjo është ushqimi i kësaj ane. Unë e vdiqa, por në të lashët e dynjallokut tuaj me balt më mbeti edhe besa. O Zot, sa kam tutë se po më një loset nga jo balt e dynjas. O Zot, sa kam frikë se besa po më bëhet e pa besë. Por në basa jo është në duar tua, e di se ti do të kujdesesh që ajo të mos përlyhet dhe fliqet atje. E di se do të amësosh si të ruhet, e nëse bie në njërën nga ato gropat e dynjas, do të amësosh si të dalë e si të pastrohet. O njërës të Zotit, unë nuk ika, por ju mbetet. Mbetet edhe pak atje, prej ku pa tjetër do të vini edhe ju këndej. Ju presë me kënaqësi këtu. Besomëni se të Zotit nuk është keqë. Besomëni se gjdo farë që është mbjellë, kam birë. Edhe unë do të mbej këndej. E kur të vdisni, të Zotit juaj do të ktheheni. Mbeqin në duar të sigurët të të madhit Zotë. Dhe ju dëshiroj paqë të përjetëshme. Bia juaj, që tani më nuk është në mesin tuaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.